A ish dek njeri shkrym krejt. Ti kolli vetëm, katër djem tjerë. Për shumë e ka vra njerin, e ka gjetë mal tu pre dru e ka myt njerin. Jo udhëheqës na s'kem pas kurrë përpara. Kurrë. Kurrë. Udhëheqës jan kon gjithë këta t'jashtit. Bas në fillim a munesh me na kallzu pak për jetën e mahershme, qysh u kon jeta ma herët, Jeta, rinia jote? jeta e mahershme u kon me vështirë. Po u kon shumë më e kënaqshme. Se në jeta e ma hershme unë vet tash që ky që jam, 3-14 vjet ma je bjeshkë u duht me dal me marr dru me krah, me bojt. Me me pru në shtëpi, me bo idare. Tash i tokën me punue, krejt me punu me kije, me plug, me qysh ke mujt, a që kaq batall s'kemi lonë kurrë. Kem punu. Qajo kohë u konë shumë e vështirë kështu, tesha, në me një palë tesha kemi shku për shembull, të dajt jem shku, të dajt e një kojshi e ka pas, u duhet me marrë setën atij me shku, se s'kem pas. E keni në rrugë? E kemi në rrugë, se s'kem pas. Po knaqësia u konë shumë e mirë, që tek te në sabah nëpër oda, në atë kohë, oda ka pas, Te në sabah kemi nejt tu bo hajgore knaqësi ymri mu ngat ke mu bo aksham me ardh me hi nëpër oda me bo llaf mu knaq rinia i ngojshëm pleq ça po thojnë knaqësi ma e mirë nuk ka a s'ka me kështu këto farë sene pa tesha pa ka, ka qenë gjithmonë e tash kurrë n'jetë kombi jonë shqiptar qit pasuni nuk e ka pas Veç kurrë ma liks nuk u konë kurrë. Pse po thu? Çfarë knaqësie, tëna ti kije knaqësi asë një kupër. Që këtu i kije në kojshi, vjen, vjen me t'i posit. S'kem gjo, po qa që i ka hup populli, është shumë gabim i madh. Edhe rini me e mirë, kurrë nuk ka pas, le të thotë kush ka donë. Në atë kohë për shumë e ka vra njerin. Me shku me gra që im shku në tonë, ata duhet me dalë që ndalë ja kanë marrë njeri gjuhën me fikë zërit. Tash, knaqësi e madhe, po rini ma të mirë jo, po e kanë shkatrru e krejt, edhe kush njerë që, që, që nuk janë, janë aty pa, pa kurrfar... Veç kush e ka shkatrru? Eh, ha? Kush po menon që e ka shkatrru? E kanë shkatrru ata njerë pa birë shkolle, që se i ka zemë lortë. E kanë shkatrru këtë popull. Se sot me i qitë rinin tonë, na mezi i bënëm, e me i shkollu, me i gjithë, unë e 19 antarë me një rrogë të Trepçës, kur konë titë ma nuk ka, le të në të dunë. I ko majtë, edhe nëpër këtë botën në ka shëtit veç me karticë të Trepçës. Titë ka ma, le të në të dunë. Edhe, sot për shembull, me, me hup fëmijën e mi, tonë me i qitë jashtë, vetë se me avit nga të veti, me nejtë më knaq me ta, Gjithë me mall tyne me qitë jashtë mi, ja shkollojmë, ja pasunojmë, tonë e rregullojmë, a të jaronit pja çojmë të gatshëm atje, e merr të gatshëm. Ka femna që të dënë, ka dy kanë, mezi i ka bon baljazën, po më një kujshikin, mezi i kom bo që ta dy, 18, 19 vjet, mi shku në jashtë, e mund qa me bo tash vetëm, sikur me morë me hup. Po i duket. Kjo çfarë gjendje ka ore. E për qata po them jom tu m'u dhimt ky popull jon tu hjek haj me det kjo rini e ngrohtë gjynah se as atje s'ta buk badihava se në komand janë. Atje duhet me punu pa ndërpre kurrë hiç se Pare s'merret aty badihava. Po s'ka pas nevojë për shembull. Kurse Trepça jonë në atë kohë, 28 milion ish Jugosllavinë Titës i ka majt. Trepça jonë. E sot, as 2 milion jo, e me qitë jashtë, e Trepça, kjo është katastrofë. Ka pas djali, ka, ma ka pastru një gjerman që. Qyr tha çka i bon venit kjo. Ish Jugosllavi tha Trepça Tito tha mos ka. Ai ko tha kryetari i tën kryetarëve të shteteve më i aftë nuk ka pas. Edhe çfarë kon, kopeli kon ai. Tha qyr çka i bot kur u dot pej Kosove, pej Serbie, u gëzum tha ku ku 28 milion, as 2 milion shqiptarët nuk i kanë, edhe as një firmë mos me punu tjetër, veç Trepça me punu. Edhe fëmija në djep ish një djali që aty, para 14 vjetë u konë, tha edhe fëmija ka pos me marrë, më marrë ka atër, ka 5-600 markë në mujtë. Po. Qyre çka i bon të venit, ju mi dësh qytet, qytun, qytë Ballkanum ka thonë, mos bëni notë, thuj, babë të në djalit e tha, Se popull ma i prisht se juve s'kish pas. Që që i bot venit ju. Edhe që ashtu ti pe sheh ti je i ri bre mixhë, pe sheh vetë, se dhe kryn shkollën, e kryn punën, nuk ka punë. Hynë nëpër puna, unë, unë pi dita, i di njerëzit, e thanë, janë hinë për detyra pa birë shkolle. Një dokument me shku, e kom një nip atë në Qabër, u shku në komunë aty. Ja ka qitë dokumentin, me ndreq. Ajo, e rrotullojke herë në atonë, daj, tha, në këtonë, herë në këtonë. Një djalë i ri ku e tonë, tha, hajde këne, hajde këne. I mora, tha, dokumentat, ja çova. As një birë shkolle, tha, të ka veç, e ka prua jaronë, tha, në pa birë shkolle me rrogën, se në me të ndreq punë kjo kurrë, me ndreq e djalë. A është gjynah kështu me, m'ja bo këti populli? E Allah e gjynah. Gjithmonë, Shtina atë që është i shkollum, ai që është i me të me të ndonë venin të nëtë. A dhe më që ke këtu, tha, e pas kanë rrokë njerë, pas birë shkollë, nëse me mytë njerin pa ku gjyqë. Pa qartur. Ai njeri pa shkollë, qysh me ta udhëheq shtetin ty? Ja, s'den ai. Ati që shkollon, se anë i shkon mo, që ati jepja se ai ta udhëheq shtetin. Ta i pa shkollë nuk ta udhëheq shtetin ty, mi gjo. E na ka marrë në qafë, na ka qitë rinin jashtë. Qyre fikolli vetën, të që më gjithë tash vetën, të që fikolli vetën. Me nej. Kjo është katastrofë që janë të bo. Që kjo është punë. Në Ai po fojet në shta shteti pak me, me punu për rinin, me po, nejtë rinia mos me Po, që ky, po, që ky nuk, që ky shtet dhe ka faj, o, që ata po shteti ka faj. Se me qelë punat e me, me Pa, më rregullu që duhet, atëherë është ma mirë për rininë, se në nuk ish pas nevojë me qitë jashtë atje. Qyre tokat shkret janë metë, krejt që, qyre. Fije fije shkret janë metë. Kush me i punu këtu? Na pleqtë më një punojmë, edhe pleqtë në në me edhe në dekë, rralli, dhe të plaka më kanë metë që të dhe në plak. Po, po, e po mashtrohemi, të bojmë llaf, që të sjellë mirë, që gjithmonë e kem qu mirë edhe mirë që, se katun po të kallzojnë, këtu një, edhe në Drenicë është një atje, katun ma i mirë se luftë edhe një një në Drenicë të kom harru cili është, që të dy fshata nuk kanë as, as vrasa, as punë të këqija, as kur, që të dy janë në atë librin e Guinness janë hiç të dy katun. Cili i Drenicës apo të kujtohet? Po ty vendi që tu Drenicë, po cila cila është ty po harroj. Veç dy katune në krejt Kosovën janë në atë librin e Guinness nuk kanë probleme kurrë, as çashtu. Po. E unë jam i kënaqur çashtu, po jemi met vetën o, o burr. Ma herët u kon shumë ma mirë. Mm -hmm. Për rini e për popull, se populli në konë tonë mrena këtu. Po. E u kënaqshëm. U kënaqshëm bashk. Tash kërkush jo vetë shpejtame se gjithkund jo vetë tash u dal telefoni. Mm -hmm. Ai nuk nuk ka mo me fol edhe shkollë mos ka, le të thotë kush ka don. Po. U dal telefoni shkollë mos ki. Atëherë jo, peshon e libra ky bërtaç, mëso, kap, mëso, jo, se janë dalë këto kërë efektet në krejt botën, se jo veç Kosovë. Po, po. Po thonë në Gjerman të ata që këmë tha, kanë hup, mo mësim nuk ka. Se u dalë kjo, ai na leti i mëson që shtu edhe ngrohtë që të punë. Që që me lexu ata që to, që to po nuk e majmë, që koroni është që. Nuk bëhet kështu. Ktheju anena kurrë mos të të pejtin, ai, ai na ka nimu, kush e ka bo këtë kët, kët, këtë gjalljet, për 6 ditë, 6 palë tokë, 6 palë dek, për 6 ditë, ta prapi ka, ka fuqinë e vet. Që që ka bo, tënë për hartë të të që që i bonën. E gjithmonë nuk unë ai, që të njerin e mirë, është, mos vjeni noti, e ke shkry shkollën një japë, që të në ven aty, më ta udhëheq shtetin ma mirë, se ai që dhe na i lëp dhe me ru me qitë udhëheq shtetit aty, Ai veç ta prish. Hajni e kojtë e gjia shtet të konë kur. Shqiptari, kanë thonë gjithmonë, që kom punu me shkije, me të në drejtë që atje. 35 vjetë të punë. Tha, se dja, tha, mos gjeni nati, tha, ishu me ta, apo besë zotit, nuk dishëm, na s'dishëm asë. Ima da budera, ka me konë luftë, e shohë që atë dhe Po. Tash, fa lufte më kështu kështu ta bon. Vallahi tha shohim sa duhet pasha që ata dy djem tha që i komi ka po dy djem. Ranko ka po emrin. Në katone ka po atë hallën e vetë të shkavelli. Tha në koftë unë mi kemi po, ka me konë luftë, keni me fitu, se i dia. Keni me fitu, kërë më dheke, keni me fitu, ko gja, që të krahë. Tha veç mos veni nati, tha, se nuk keni për shtet, nuk muni me majtë. Keni për shtet ju. Haj, unë apet e shohsha. Ta shoh sa duhet se nuk jeni për shtet se nuk keni me mujt me majt. Popull ma i mirë se juvi, nuk ka veç me ja dhon kacin e tërnakopin, a me qit aty në vend me udhëheq, s'bon, se s'din e ka kojtën, hiç e kojtën, shko ka dur bre mi ti i ri. E pasha të madhin Zot, mas një kohe, një farë Isuf Këshiqi, mas që na qetën edhe prej pune, të rëshit zati, o, Isuf Këshiqi, a dulën fjalët e ja atina, pa dha po, pasha Zotin që. Që kjo është bre mi, Me mo në qafë popullin e vet, e venin tonë, e, e ta dha Allahu e shlirum, u hiq, jo shko, u shko, hiq, që e shko në e tash, vron me të veti peshe din vet, për mes gjenë vro, vllaznin, ti ka vro di vllaznin. Për toka, toka, e, e kërkun e Zotit, të shërkun e këtë me sheku e sheku, ku veç, unë që akum në gjithë, le, ku janë? Toka e Zotit, të s'ka për kësaj në kur gjithë. Veç, Që kjo është punë pasha të madhin Zot mu çudit e mu çudit ça i kanë bo këtij populli po më dhimni ju rinia shumë le të thotë kush çka don se kjo është katastrofë gjyna. A, a kena pas udhëheqësi ma të mirë se që kjo në herë? Ha? A kena pas udhëheqje ma të mirë në vendin tonë se, se që kjo e fundit? Jo, udhëheqës na s'kem pas kurrë përpara. Kurrë? Kurrë. Udhëheqës janë konë gjithë të tjartit, e tash më të hi historia, më të hi unë për shembull, le të thonë që po më thonë, aty po më vish, tingliming, tingliming, kështu e, i qesin në kongë e kështu, më se qetë se gjithmonë ja kanë kajtë nonën e tradhtarët popullit janë konë, le të thotë kur çka dunë, se shitun, ato me sheku, me sheku, unë e di unë vetë, që të që shkue, tradhtarët venit vetë, Për me udhëheq shtetin të shqiptari, nuk është se gjithmonë me shekuj, Ahmet Maluku një profesor historie u dek me kukun, që 630 vjet, 50 vjet me këta unë historinë pe udave u zbulu historia, pe pleqve. Gjithë shtriga e sheqishojt i shkon. Gjithë e kishin mytë njoni tjetrin. Shqiptari që ato ko, si të shefun ti ma mirë, ma i zoti, hiq ja flamën tina. Mos e lese me hyp qatë, ty pjonat. E ku me fitu? Ja, vatani s'fituat ashtu. Dhe që ku ke puna, tash është problemi që rini ma të mirë kur s'kem pas, le çka muna dasht në knashna me ta, unë, se në atë kohë të po të unë e kom përjetue. Për shumë e ka vra njerin, e ka gjetë mal të pre, dru e ka myt njerin. Kjo, kjo, kjo çfarë gjenë që unë, për shembull. E janë hi në beshë sharkisht. Thash ja, tash me ta, mali rritet, me të shumë asë një grusë ka pjell, e me mytë njerë me qka. Unë që ata pa thonë, unë jemi knaqë, në rini ma të mirë kur ka por, knaqë me ta. Tu lujtë qërkos, tu shëgorë, tu mahit, kalon koha që se A janë të respektueshëm? Ha? A janë rinia sot të respektueshëm, qysh janë ko ma herët? Rinia? A pe respektojnë ma të vjetrit sot? Jo, në tash ma jo, nuk pe respektojnë, pse ka hup që ju dalë, ky ka hup dhe po. se atë respektin, po. Duhet baba, ça ka thonë baba, nona, duhet me ngue. Po, po, po qatë respekt që kam pas. Edhe atë shumë, ato më së pari, duhet me falendru me fësit Allahut me dy. Dyta vjen Prindi. Prindi duhet me këqyrë. E sot, rrallë që ty be një ngusht se kanë hu, kanë rëshit, a kështu rëni e mirë, po disa gjona i kanë i kanë i kanë largue. Prindin s'e këqyrë hiç, s'u ngusht për atë punë, e merr e çon aty në komb, jo se dikun, e vetë jashtë atje, e vetën me me. A i keni respektu ju prind në kohën Na prind, na kohën i kemi respektu prind, ça ka thonë prindit, ça të ka thonë, nuk duhet me punue. Edhe fund. A ma shta jeni tuta, ju ka mojtë respekti? Jo, edhe respekti ju konë pej vakte, respekti e kem pas, qashtu pej fillimit i kem zatet na pej. Po. Par, par, mas par, e respekti ju konë. Se nuk konë që edhe ju kemi tut, veç respekti që asitu e kemi gjithë, qashtu edhe vazhdum. E tash ka ndryshu shumë. Po. Tash ka ndryshu për këto respekte nuk ka. Jo, se u dalë edhe ky, dyqysh në ma ndrysh. A rini kështu e mirë, po, që në rregull, ama respekt nuk ose që ata po thëmë se këtë njëherë nuk e ka lonë babën, as nonën vetëm. E sot i kanë lonë vetëm, pe qojnë dëm atje, edhe vetë po shkon në Gjermani, po shkojnë ka mos. Janë dek qashtu, vetën. Unë pes Mërkonice e kom, një farë Hakesh Mërkonice atje u dek në pikë verë, se dhe u met pa grue, se dhe i katër djemë jashtë, edhe u krym, mas një javë ditë e janë konë me shku në po me aty katun. Kur shku me therëm, therëm, ai u shëgargju, kon, ai vdek njëri shkrym krejt. Pikolli vetëm, katër djem tjerë. Që kjo është punë, me kë kom, për konicë, që vdek, ju shkrym, se vera krymet njëri. Edhe në vështre vjetë që është të vitë në kalëm në, në banesë, një, po. i shkrym edhe aje në plakë, e vjetër edhe aje shkrym. Qyre që janë pleqt me i lonë vetëm. Po ti merre me veti atje në Gjermani, e këqyre, po, nuk, e po tash është problem që femnat ma respekt e konë ma të me tashit nuk ja lerë se s'guxon se nuk ja le babën atë, se le ma virën e virën e virën, s'du me t'i pa me sy, i thot burrit. Po. Ai s'guxon se më shoh papuqi, ja the dham të le pa dham. e më rëvi. Që kjo është punë, a nuk e din se çka e gjon. Në koft ymri e përjeton ajo i veti ja bon edhe ma zi. Se ma sevap ma mirë nuk ka krun aty. Allahi ka kur të lanë këto. Me i kqyr prind. Ma s'pari Allahi duhet me falenderu që na ka falë, të ka falë, shnetën t'i ka falë, tëna t'i ka falë këto, kur t'i falë këto? E ata, s'dytin të prindin me kqyrë. Allahin mas dytë, ma Allahin prindin me kqyrë. Ka krijuet, ka bëhet, ka kqyret, ka rritet, ka marrë, ta të mja këtë shpinën, a. E që të gjona e në për veç ki ka ardhë koha, veç, unë tash për thonë këtyne, unë e shkova, tash. S'po më dhimë në ju, se që të 30 vjetë, ma shumë të rënoj. 84, edhe një qenë kusur vjetë, po. që plak është. Qyre në tetori bosh që kom veç vjetë mi ka hi ujtë këtu, se vetë që ky plak i punon. E prashite, e milli, tëna që edhe lastikun aty. Tëna që ky plak, të edhe kom nipin këtu, të tre, nga 7-18 vjetë, ma i madhi, që u kry, ai s'din as bosh që më shku. Nuk, se ju ka ardhë puna që na kem punu, unë plak kem po është puna ma mirë me punu. Maqina e kere që s'punon e ndryshkët. Po. Po, dhe me punu ka pak atë. Unë më qoj një djalë që vjetë, hajtë shkoj te doktori këqyli këqyli, me që, po më dhamë kërkun qa me lypë. Shkova. Në bajre kom, një bashkë Mesën teme ko, Sameti, qaj orë daj, thash, një i smut e ka pru një që është të mjeku. Beso që është thash, se këtë djali, se me a hik marakun. Edhe, mi boni dy e se deja, pak, pak. Tha, mjek të mirë dojë ta shkojnë shku tonë jashtë, edhe më shkojnë jashtë, të s'ka rrugë dhe po shkojnë jashtë. Tha tu, ura e Ibrit, tha është aje flura, tha që aty, tha, veç aty me termen, tha veç, unë i thëmë, tash në gjëfësi, tha veç i thëmë për këtu, tha, shko, se para javë të s'mush me shku në ranë aty më këqyrë. Shku më aty, besë zotit, të kallëzon babushi, kështu të qelë, pa ranë hiç, shku më aty, rani plot aty, dula ju. Kush Asllan se i dio, thash unë. Që a kisa metin, thash zonës, qikën e motrës, qikën e motrës, thash e ka, fisfjarit. Sa vjet e ki thash 65. Ma i të pesë zotit që tash i shkallajt mashtini që një, tash në telefon, po. atëherë të shakët e tash në telefon. Tha e, më këqyri, tha, jo, zemrën mirë, mushën mirë, mirë, tha, gjërë, ama letrën e ftimën, no. Ti më tha 65, 84 vjet, ah, motra, më thash, po harroj, po a bit, na, besë zotit, qërë Tha, çka punon? Thash, punoj 20 orë që vetë, ky as din as në borë, që me i ky djali em punon, në dëgojt miku që atje. Thash, 20 orë i borë që vetë i punoj, edhe një lastik, çka po? Zoti një, tha, ajo, edhe që ajo punë, tha të manë, E veç mos jap, tha, pas ke vjetë shumë, tha, edhe me hongër, thash, nuk ha sallama e bërllok, se ata bërllok është sallama të që me qëto ranitën, thash, ata robt e mi, thash, po mu, po mu, thash, se kom vend 85 orë jo bërë me majt një lopë e pula, thash, veç marrë, pej poshtë të tomël, në dugonja, vje pej zasillën, jo, dhive, thash, me qatone ranitna, Mishin pa vjam, thash se ho me ki hajt nonë, se mishin pa vjam, s'ka kur fare shien të s'ka, pa i nyrë. E që ato i falë, e këta hanë me sallama, veç është e sallama këta, sallama, thash, ju e dini, zët gjallë që ashtu, vë, vë, qëtë atë sallama. E tomli, thash, nuk don, thash, me pa me sy. E nuk, nuk ka shnet ai. Thash se 14 vjet, 15 vjet ma e bie shkedru me krah dimnit, edhe nëpër Mitrovicë, nëpër Kahmos, Rahove, Kahmos, Boletin tu. Prashit me shati. E tash jo vallahi tash 18 vjet në bosh që s'din me dalë qëtu. Se më, më shku atje. Çfarë jete jau ka dhonë, unë me knaqën se jetë mirë kanë boll. Po knaqësi s'ka atë në kokë. Që kjo është punë. S'ka, kjo është katastrofë. The ma herët që rinia po dalin jashtë shumë. Ha? The ma herët që rinia po dalin për ditë. Po. Pej, pej venit. E çka po i shtin, çka po ta merr menja që, që po lëshojnë venin e vet? E lëshojnë venin e vet, tha se pa punë. Pa punë. Pa punë, se tash për shembull, është puna me një rrogë këtu. Mhm. Që e ka do, e kom një kushëri që të po firmën e vet, 300 euro, 350 euro në muj. Po. Shtrajtimet e mëdhaja tash, e ku me jetu ai me 350. Mhm. Një motër të re e kom, fakultetin ekonomik Prishtinë me mira ka krye, Se du met në shpi. Balja tha, tha me këndit që më gjonë që shtu, tha, kur nuk, nuk e kisha kry shkollën. Që kom harxhu pare, babës e vllaznive, e të me nejë në shpi, kjo është katastrofë. A shoqe të kallzova pare, shoqe të mija, pa birë punë, që e kanë rrokë shtetin njerëz pa shkollë, mi gjo. E i shtin ata të vetë pa birë shkollë, për që ata po shkon që shtu. Na se shumë ku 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 shkove, tash ku a shkove. Shko u munue me plum e me tënat e me me tënat zezat e s'mujti me na qit jashtë. U kthym pej Shqipnie, pej Malit të Zi, pej Bosnje, u mosh Kosova pen. Ky veç ja msheli këto, ja nali kafshatën, u duhet me dal jashtë, s'ki çare pa dal jashtë. Për fund, ça i kishe thonë udhëheqësisë? Ha? Për fund, ça i kishe thonë udhëheqësisë të shtetit? Ça i kishe thonë? Po. Ça po me thonë që... Ça me thonë? Me thonë që katastrofë jenë tu bo. E kanë mytë këtë popull, popullin e vet e kanë mytë në qafë. Se ka nuk ka me shku gatë, që ja ka fillu kështu bremi, ju jeni të ri, që shpe vjen e sopi, këto veç janë shkuan, që të lëshuan që ta shkret ato, që shpe presin do dhiza, këthiza, pasha migjën, asnjë s'ka me të nejtë qëtu. Pse? Ja ka pru vetë. E shteti ka faj, udhëheqësia, se me kanë qelë punë, firmet, nuk ka po të nevoj me dalë jashtë atje. Pse me dalë jashtë? Po pja qënë të gaqë, më të kallzova, pe shkollon, pe jep zanatin të tash, unë i kom, që 50, që tash që të 4 ditë u shku një vlla jashtë Gjermani, që 53 vjet atje. Tash Gjermani tha po i lyp, se edhe Gjermani janë shku nëpër shtetet e Amerikës aty krejt. Tha, ko, a ki naj zanat? Së intereson tha vizë, hiç, veç a ka naj zanat, po merr hajde bima ko. Po ja çon të gatshëm. Shkollum zanatin në punë të gatshëm. E këtu, këtu shkret krejt. E që kjo, me 300 tash që shtrajtime që që në ti peshe vet, që që thash një djalë që aty, 300 euro në muj, 350. E, ku më jetu ai? Që çka o gjendja tash, po, a të kallzoj hala tash? Po, po. Janë do kojshi qëtu, kanë punu privat të shqiptarët punujnë. Po. Tha nuk mi dha port. Ma vra me port që t'mi. Jo, ka vakt me t'i dhonë. A di që firmën e vetë, ka vakt, ta se t'kam njerë. Po një thmi do të me mojtë, për me qëta rrugë, ju. Që gjallë janë qëtu, kojshi i kom, janë dalë për të urë stibit, të shkiet, marujnë banesa, shpia. Ka dy herë bukë në ditë, shko, edhe me pi çka të don shpirti, vjen vakti namazet të falën, hinë falu aty. Falën, edhe 4 ora kur bëhen ta kështu, thotë, i diku, shko për shtëpi se boll ke punu. Për Ramazan që tash që po të kallzoj tash, a po më të kallzu? Po, po, po. E, për Ramazan tha, në gjinushëm këta, se shpia marojnë atje, për të urë tipit, për Zveçani. Shpia tha, edhe për Ramazan, çdo promi, 4-5 vllazni, në gjithë të ka 50 euro. Në shumë, veç për bukë që të ka hungër bukë aty. Po, ja pagu bukën. Bukën e hani të shpia atje iftarin. Kur erdh nata e Bajramit që gjallë janë, Valja tha, tha i pruni 700 euro shkou. Tha merri që të për Bajram çoja diku që s'ka naj, naj fukaraj, naj, çoja për Bajram që të. Qyre çka është puna hasmi që the, a shqiptari, a te buk, as kur gjithë peshonu, këtu e kom katun, se buk që hiq, pej këtu i të shkon në sheher, me hongër bukë e mu kthy për një orë. E unë pju bërtas boll, vallaj, pe shoj sa po muj. Po ka shohet njeri pej këtu për bukë, të konë për 100 euro, 150 euro, këta firmoshat. Bleja që aty ka i pital, një qebap, një jogurt edhe musajana atje në shere, më orë dhe apet e katastrof. Popull ma hiq e ka kallzu veten që tash, krejt botën tash, të tash shkirë që janë të thonë, kopila. Pe thot ai Vučići kërë të bëjnë gojë këtu që qita janë shqiptarët. Ai myti vllaznin, atje të feja, ai myti dy vllaznin për gurit megjës. Po. Tash ja dalin, ja marrën çikën, ja kanë marrë këtë, ja E tha qita janë shqiptarët që po në thëni me marrë marrëveshje me ta me qita qysh për gjendje. Ja kanë e kanë fëlliq krejt botën e kanë shakatu bre miq. Ma rri e Zotit myt na kanë na i kanë qitë rinin jashtë na kanë myt krejt. Se njerit pa shkollë nuk i japet ven puna aty. Ke liftu, po, pa që liftu, ke liftu, unë e kom nipin për qabre, ka liftu. Ka liftu, ka liftu, po, ka liftu për vend, bitë në sëtë nuk e merr rrogën. Po. Jo, po i kum lonë 3-4 mijë euro atje, po i kum liftu për vendin tem, që kanë dhonë por ata, unë i më konë 94 të. Atje. Mm -hmm. Na që beso që vllonë atje të merr një një pej Likovë që konë doj, tha do më shku, tha shku. Tha me ditë, tha thu, thu er natën, i mojsha që të qita dhe ushtare që të i dhesha bukë që Isholla ma ka bo hallall ajo plaka jem se nona ju ka kajt ju ka shkërdhu tu gatu të dhonë bukë gjithë natën e gjithë ditën ma në zmi që do me ikë t'ju dhonë bukë ata, ata hajna pisa ku none ku ku none e sot qërë çfarë gjendje edhe tha A do me shku, thash do me shku. Tha, thuj dojës tem e vllaut ton me ditë kush e ka në dorë, as 3% s'jap. Pse? Tha, ja kanë marrë njerit çikën 17 vjeçar me zor, ushtar në ushtar kem bërë, dhe dojë tha vetë, qasi tipi jem. Edhe shkova, që vllau gjallë e kom sot, tri klubet vetat, Femzi Vështernalia, profesor i Prishtinës, një, Edhe klube bam ksesin me kapuça me tirë që me haj me Ahmeti mu knaq. Na këshom paketa të dera bum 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 të gju para aty. Kujna Bujar Bukoshi atje, të ja qu paret me paket. Që theke Gjermoni, Veç pare që kanë dhonë populli, i, i, populli, jo veç shqiptarët, që unë më konë vetë atje, veç pare, tha, pa kur gjithë, tha dy Kosova, pej temelit e në kulm, tha, i kishin maru. Që çka i bot venit ju. Shpita me Gjermonin, ka tha. Që ta jemna, e po më dhimën, apet po, po më dhimën populli jonë, mos vetë bërmiq pa shë zotin, Ai me det çka bo. Isholla, isholla vin men veç zor është, zor është se ditët e poshtë po shkon. Tash kur qelen që aty që po thojnë, se s'po di unë veç tash ishin disa mi me mija vetë, ishin në regjistër, si tepët qaj farë drejtimi, lëshohen këthiza, që po thojnë viza, edhe mo këthizë në ka, s'ka me të metë, tu as, e veç do plesh edhe ata kanë me dekë që në për. Pa i pa kush hiq o miq, le thot kush ça don, që ata po thom që vallahi bilahi na kanë dalë fjalët atij atina shoqit aty që tha keni mos jeni për shtet, edhe çfarë të dul.